5 marsi është një nga datat e shënuara për familjen Koça. Por këtë vit është ndryruar në një ditë të trisht. Djali i tyre, Gino Koça, që nuk jeton më, do të festonte 30 vjetorin. Iriu ishte djali më i vogël i dy prindërve të njohur nga Durrësi, stilistes Lira Koça dhe ish kreu të njësisë administrative numër 2, Leonard Koça. Në muajin gusht të 2020-s ai vendosi të jepte fund jetës, duke u hedhur nga dritari i spitalit Shefqet Ndroqi, ku po merrte trajtimin mjekësor pas infektimit nga koronavirusi. Familjarët kanë gjetur një mënyrë të veçantë për ta përkujtuar Gino në këtë 30 vjetor të tij. 30 pullumba dhe tullumbace të bardha rrokën qiellin pas ditën e djeshme të sheshi përpara Sfinksit, si përqafimi i munguar për Gino Koçën. Të pranishëm ishin jo vetëm familjarët dhe të afërmit, por edhe miqtë shumë të Ginos. Një moment emocionues për 30-vjeçarin që nuk është më fizikisht, por për 30 i qeshur i tij i shoqëron në çdo hap, ata që mbajnë në zemër si një kutim të vyer. Këtë vit është ditëlindja e 30 të djaloshit tonë. Përveç se nuk është fizikisht me ne, asgjë nuk ka ndryshuar. Shpirtërisht, Gino jeton krah për krah me ne udhtimin si çdo vit tjetër. Na dhem që nuk mundemi ta prekim, ta përqafojmë, ta shtrëngojmë fort pas vetes, por kjo barrierë e mungesës fizike nuk na pengon të mendojmë që është me ne gjithmonë. Vdekja nuk arriti të na bindë që Gino nuk është më. Dashuria jon për Gino dhe kujtimet e jetës e jetuar me të e sfiduan vdekjen. Shkruan nëna e tij, stilistja Lira Koça në Facebook, duke vazhduar: Këtu në tokë premtoj të kujdesem, të ruaj të gjallë kujtimin tënd, drita ime. Ti atje lart ndërkohë, përpiqu të kënaqesh e të mos ndihesh vetëm. Vazhdo të ndërrosh siç bëje në jetë, çdo gjë që të rastis nëpër duar në lumturi të pafund. Duke të menduar të lumtur atje lart dhe mes nesh përmes përkujtimit këtu në jetë, unë mund të vazhdoj përpara për vete dhe për ty, e bindur që do të takohemi një ditë.